Përgjimet e reja të publikuara nga lideri opozitës në Maqedoni, Zoran Zaev, kanë nxjerrë sërish të ofendimet e ish-ministres së brendshme Gordana Jankulovska ndaj shqiptarëve. Në materialet e publikuara nga Zaev, është biseda e ish-ministres Jankulovska me shefin e kabinetit të kryeministrit Nikola Gruevski, Martin Portugar. Ali kanë opet kuku nizna advokata. Nic, mislim ja këtë izjavë në kako e analitia, që ova odop se zbori njëli za generalno slučaj të ocenki. Da, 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 ja za te vujqe po. Da, au, lip, ako lipish veqe zaleti. Në një tjetër audio registrim, ish ministre e bënshme flet me bashortin e saj, Vlatko Ljevski. Da, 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 ili da zima ti izjava od psiholog, demek, što ke znači ova za devojčevo, ке бидали нормална некои такви, знаеш. Така ве. Не, ако зборат у камера, све ќе покрие тоа. Пошто лидери опозитës са се кто дошми да шумта нзири на шеш фитурен е вртет, то пуштетит актуал, и цили е нзит си кресори тенсионе вендер етнике на Македонија.